Rusët kanë nisur të largohen pas urdhrit të Vladimir Putin për mobilizim ushtarak. Imazhet e reja satelitore tregojnë qartë një numër të madh personash, të cilët paratisen nga Rusia. Sipas mediave të huaja, mësohet se rusët janë duke ikur në Gjeorgji dhe Mongoli pas urdhrit të Vladimir Putin për të mobilizuar qindra mijëra rezervist për konfliktin në Ukrainë. Imazhet tregojnë radha automjetesh, kamion mallrash dhe makina, duke pritur në bllokime të gjata trafiku, duke u përpjekur të kapërcejnë kufit. Ndërkohë, ditën e djeshme u tha se presidenti Vladimir Putin planifikon të rekrutojë rreth 1.2 milion qytetar për t'i dërguar në luftë në Ukrainë. Mirpo, kjo gjë u hodh poshtë nga zëdhënësi i Putin, Dmitri Peskov. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.